në kuzhinë, në shkollën dyqeçare të buzhinierëve në Tiranë. Sigurisht që në gjithë këto vite shkolla ka ndryshuar shumë. Fal dëshirës për të përmirësuar, po dhe fal të rinjve si Fernando. Unë e dua profesionin tim. Në fakt kam ardhur të provoj një koktejl nga ndërroja. Po dhe edhe shoku. Një vend si Shqipëria do e mos që zhvillimin ekonomik do të mbështeste fort në zhvillimin e industrisë së turizmit dhe mikpritjes. Për gjatë viteve të fundit, shumë turist kanë hyrë e kanë dalë për të rikthyer sërish, sepse Shqipëria ka shumë aspekte që të tërheqin. Industria e turizmit në gjithë zinxhirët e saj rritet me hapa të shpejtë për të kapur ritmin, tregun dhe për të pozicionuar ndër vendet me produktin turistik sa më tërheqës. E ndërsa aspekti mikpritjes na vjen natyrshëm se jemi shqiptar dhe madje reflektohet në sipërmarrjet e industrisë turistike, ka një pritshmëri ambicioze për të pozicionuar dhe fokusuar në turizmin elitar, të qëndrueshëm, në ofertën e diversifikuar, unike dhe të denjë për një vend si Shqipëria. Turizmi shqiptar është relativisht një industri e re me sipërmarrje moderne që përthithin çdo vit mijëra punonjës, disa kalimtar, disa profesionist e disa që janë kthyer nga jashtë pasi kanë marrë eksperiencat e tyre. E ndërsa duket e vështirë të gjenden staf i kualifikuar, shumë sipërmarrës e kanë kuptuar se çelësi i suksesit nuk janë godinat, por janë asetet njerëzore. Asetet njerëzore të hoteleri turizmit vinë nga 11 shkolla profesionale në mbar vendin. Hoteleri Turizmi Tiranë, Hamdi Bushati Shkoder, Hysen Çela Durrës, Shkolla Profesionale Kamës, Shkolla Tregtare Vlorë, Sali Çejka në Elbasan, Kolin Gjoka në Lezhë, Kristo Isak në Berat, Isuf Gjata në Korçë, Antoni Athanas në Sarant dhe Enver Qiraxhi Pogradec. Këto shkolla përgatisin çdo vit rreth 3000 nxënës së degës së hoteleri turizmit, nga ku pjesa më e madhe e tyre përgatiten në shkollën Hoteleri Turizëm Tiranë, e cila dikur quhej Teknologjiku. Shkolla e mesme profesionale teknologjike në Tiranë u hap për herë të parë në vitin 1959 si një shkollë e cila do të përgatiste punonjës të kualifikuar për industrinë dhe ekonominë asaj kohe. Ne u njohëm me shefin e kuzhinës në shkollën dyqeçare të buzhinierëve në Tiranë. Profilet që ofroheshin ato vite ishin bulmet, konserva, bukë, sheqer alkool, këpucë dhe tekstil. Shkolla kishte që në vitin e parë 200 nxënës të regjistruar sipas profileve të lartë përmendura. Në vitin 1995 u hap për herë të parë dega Hoteleri Turizëm e parë e këtij drejtimi në Shqipëri. Në vitin 2000, për shkak të numrit të madh të nxënësve që kërkonin këtë degë, Ministria e Arsimit ja ndryshoi emrin dhe u quajt Shkolla Hoteleri Turizëm Tiranë. Që për asaj kohë, fal donacioneve të huaja dhe vëmendjes së shtuar ndaj arsimit profesional, shkolla ka pësuar ndryshime dhe përmirësime të mëdha. Nëse akoma ndonjësh mendon se arsimi profesional është për ata që duan ta marrin lehtë diplomën, gabohet. Hidheni vështrimin te profili i një hotelieri për shembull. Aftësitë e një hotelieri janë shumë komplekse, ndryshe nga shumë profesionet e tjera, një hotelier ka staturën e një personi të ditur në shumë aspekte: të artikuluar, të rafinuar, etik e sharmant në qasje. Një hotelier jo vetëm duhet të kuptoj konceptet ekonomike, por ai duhet të të bëj për vete, duke të ofruar një shërbim etik, unik e të denjë, se fundi i shërbimi hotelier është zgjedhje, e jo një domosdoshmëri që duhet ta blesh patjetër. Njihuni me Donaldin dhe dëgjoni rrugtimin e tij nga nxënës e shkollës në drejtues departamenti e mëtej mësues i shkollës Hoteleri Turizëm Tiranë. Përshëndetje Donald. Përshëndetje Gladi. Si e morë vendimin të bëhesh hotelier? Ka nisur kretërësisht, por ajo e cila ka injektuar pasionin mbi hotelierin ka qenë nime më dhe më pas nisi rrugtimi im në shkollën Hoteleri Turizëm. Sipas teje, cili është profili i një hotelieri? Pra çfarë karakteristikash ka një hotelier? Për të qenë një hotelier i suksesshëm, duhet të jesh patjetër një njeri mjaft i rafinuar për sa i përket shijeve, një person mjaft i orientuar drejt detajeve. Gjithashtu duhet të zotërosh patjetër aftësi shumë të mira komunikuese, organizative dhe jo vetëm, gjithashtu aftësi përshitje
Pra nuk mjafton vetëm dia profesionale, por edhe të qeni ti rafinuar dhe... Që mjafton rëndësishme për të plotësuar profilin e një profesionisti përsa i përket kësa industrie. Do në realësi është japësh mësim në shkollën që ke qenë vetë në zënës. Në fakt ka qenë një ëndër e këthyre realitet për mua, pasi kam pasur kënaqësinë që jam në zënës fillimisht, të punsohem falë praktikës profesionale që zhvillohej, naso kohen në hotelet më të mira, të qenurit pjesë e shkollës më jep kënaqësinë e dhënies kontributit në formimin e talenteve të reja në industrinë e mikpritjes dhe të turizmit. Është një kënaqësi sepse shpresoj që të injektoj sado pak edhe unë pasionin tek brezat e rinj për të bërë më pas ata profesionist në këtë fushë. Pra ti e ke parë shkollën dhe në këndvështrimin e nxënësit, në këndvështrimin e mësuesit, por dhe në këndvështrimin e dikujt që është në industrinë e hotelierisë, pra me siguri e lidh praktikën me nxënjen teorike më së miri. Donaldi ke punuar në hotele të ashtu quajtura brand, pra hotele që janë marka, brenda dhe jashtë kufive të Shqipërisë. Dhe sigurisht janë hotele që funksionojnë me standarde të larta. Së pari do të konsideroj veten mjaft me fat në këtë aspekt, pasi le të themi që jam qef mjaft selektiv dhe përzjedhës në raport me markat që kanë operuar në tregun shqiptar, por jo vetëm, unë kam qenë pjesë edhe disa prej markave të ndryshme jashtë kufive dhe për këtë kam qenë me fat duke marrë eksperiencën më të mirë le të themi nga ky aspekt. Së dyti, unë do të fokusohesha mjaft tek fakti që është mjaft e rëndësishme ti besojmë drejtimin profesionistëve të vërtet. Mjaft e rëndësishme pasi sot le të themi që ka një kërkesë mjaft e jashtëzakonshme për sa i përket markave ndërkombëtare në tregun shqiptar, por mungojnë profesionistët. Që në këtë fokus, unë do të thoja që në fakt drejtimi duhet t'i besohet këtyre personave. Pra hotelieri nuk e bën atë kushdo, duhet ta bëjnë profesionistët. Për fat keq, jo kushdo mund ta bëj, pasi është një eksperiencë unike në këtë industri. Mund të kesh profil mjaft mirë në një industri tjetër, mund të vish nga një sektor ndërtimit, por kjo jo domosdoshmërisht përkthehet në themi suksesin në këtë industri. Si një industri që po rritet, sa mendon ti jep oportunitet të rinjve kjo industri? Pra dikush i bën hotelieri turizmin, pra futet në këtë rrugë, sa mundësi ka të rritet brenda industrisë? Unë mendoj se jam shembull i kryesor ndoshta, sepse unë kam nisur vetë nga një fazë fillestare, dhe sot drejtoj departamentet përkatëse për sa i përket shërbimit, mikpritjes klientëve, por jo vetëm, të gjithë sektorit dhe divizionit të dhomave. Kërkesa është mjaft e lartë në fakt për të pasur profesionist në këtë fushë, por mbi të gjitha ajo që bën diferencën, mendoj unë, është pasioni, përkushtimi dhe sigurisht qasja dhe sjellja që kemi ne. Unë e përdor shpesh një motë e cila thotë që sjellja është mjaft e rëndësishme, pasi njohuritë mësohen me kalimin e kohës. Nëse ke qasjen e duhur, do të kesh patjetër suksesin të garantuar. Rreth 1000 nxënës mësojnë çdo vit në shkollën hotelieri turizmi në Tiranë, ku 63 mësues japin mësim në lëndët përkatëse dhe çdo ditë u përçojnë pasionin nxënësve të tyre. E nëse çdo mësues pret ta shohë nxënësin e tij të suksesshëm pas studimeve në këtë shkollë, mësuesit u gëzojnë për ditë arritjeve, sepse këta nxënës fillojnë rrugën e tyre profesionale akoma pa dalë nga bankat e kësaj shkolle. Përshëndetje, sërish, ja ku gjitha në profilin tënd recepcion. Përshëndetje. Pa më thua një recepcionist çfarë profili ka? Pra, karakteristikat e një recepcionisti profesionist. Një recepcionist duhet këtë komunikimin pa tjetër, e cila është pika kyqe, pamje rregullt, duhet jeti buzqeshur gjithmonë. Tamam, ne hotelierë në fakt e kemi buzqeshen stampuar në fytyrë dhe kjo në bën akoma më profesionist në sytë e klientëve. Vendimi për të futur hotelieri turizmit, ishte vendimi yt? Si fillim, ishte një sugjerim, cilin e mora nga prindrit e mi. Më pas më pëlqeu si ide, pasi kisha dëgjuar shumë për këtë shkollë, dhe vendosa që ta vazhdoj. Unë e di që hotelieri turizmi është gojja i gëshëtuar me praktika profesionale. Sa gati ndihesh ti të dalësh tani në tregun e punës, nëse sot vinte një ofertë pune në një hotel në recepcion? A je gati? Po
Po, jam shumë komode. Dhe në qoftë se ty sot të jepe mundësia për të ndryshuar mendim, pra të merë vendim profesionin tënd. A do e ndroj këtë profesion? Jo, unë e dua profesionin tim. Profesionet e hoteleri turizmit hynë të profesionet kreative, ku krijohet një shërbim, një pjatë, një pije, një eksperiencë ndryshe. Ndaj, janë profesionet që të rëmbejnë e zorë se mund të ndryshosh me të tjera gjatë gjithë karierës profesionale. Andueni, ti je 18 vjeç dhe jam e bindur që nuk e ke fare problem të gjesh një vend pune. Jam e sigurt që ke goxha oferta. Po, atëherë kjo është e vërtetë. Unë kam bërë disa praktika profesionale në disa biznese të ndryshme të Tiranës. Aktualisht, domethënë, jam edhe i punësuar tek një ndër hotelet e Tiranës dhe nuk është problem fare domethënë për pjesën e punës. Një hotelier si puna jonë mund të gjej kolla një vend pune. Në që ose sot do ishe një vendimarës i lartë, qëfar do ndryshoje në këtë industri? Atëre, mendimin tim në këtë industri nuk mund ta bëj çdo kush, përveç se ati që kam mbaruar shkollën në hotelieri dhe ja ka idenë se qëfar do të thot një hotelier dhe di se si të veproj në rastet veçanta. Pra është një shkollë tamam që kërkon provizionist po, kjo tjede. Industri. Kristi. Gladi, si e? Si e? Shumë mirë, ju? Mirë. Në fakt kam ardhur të provoj një koktejl nga ndroja. Po dhe shoh po. Çfarë do bësh apo sekret? Sekret. A do ndryshoj profesionin të ndonjëherë? Jo, as që bëhet fjallë, unë e dua profesionin tim. Ti ke studuar hoteleri turizëm dhe e di të gjithë hoteli si funksionon dhe ke filluar pikërisht te bari, te departamenti barit. Mëtej? Mëtej duhet zgjerohem në çdo departament të hotelit që unë në të ardhmen të jem një drejtues dhe një hotelier profesionist. Dhe në fakt e ke staturën e një hotelieri. Midis kuzhinës tradicionale, kuzhinës klasike dhe asaj gourmet, të gjithë jemi koshien që kulinaria shqiptare ka pësuar një transformim pozitiv. Kjo, fal kësa shkolle, fal dëshirës për të përmirësuar, po dhe fal të rinjve si Fernanto të cilin, po e vizitojmë sot në orën e ti të praktikës. Fernanto, që përpër në gatuan? Sot do kemi tartar salmoni dhe filet oviqi në bërë medium. Thank you.
Si fillim ishin prindër dhe miqë që më shtynë për guzhin. Më pas ishte unë një formë a guzhinë që e preferoja shumë të adhisha. Të ndërëm uniforma pas ka qënë Chelsea. Për që veda në uniformë në kushinjerit. Të karamelizuar dhe pure patate ëmbël. Aldona, ti ke zgjedhur shërbimet e udhëtimit që në fakt është një degë e re në shkollë. Çfarë delti me këtë profesion? Çfarë bëhesh? Unë bëhem urdhëfyes, unë bëhem që të krijoj një biznes timin, agjenci turistike. Unë jam nga Albania, një vend i mrekullueshëm për çdo lloj turisti që mund të vijë dhe ta vizitoj. Aldona, ti po bën praktik profesionale në një agjenci dhe jam e bindur që ti po merr praktikën më të mirë dhe po studion se si mund ta bësh akoma më mirë kur të kesh agjencinë tënde. Po, është e vërtetë. Po në qoftë se ti do sillje turist në Shqipëri, në agjencinë tënde, çfarë do ndryshoje? Pra çfarë do turisti do sillen në Shqipëri? Atëherë unë mendoj që do sillen disa turistë që vërtet ja vlejnë që të vinë në Shqipëri dhe të shpenzojnë për Shqipërinë. Shqipëria është vend i bukur siç e thash edhe më parë dhe do vërtet turistë që ja vlejnë që zakonet, traditat, bukuritë shqiptare dhe pse jo të vinë dhe të sjellin edhe të tjerë. Aldona, nëse ti do të jepe mundësia të ndrojë profesionin tënd sot. A do ndroje? Jo, as pak. Pse ta ndroj? Është një profesion shumë i bukur dhe unë e dua profesionin tim. E gjithë kjo shkollë kaq dinamike me shumë degë standarde ndërkombëtare, ku mbi 1000 nxënës gdhendin rrugtimin e tyre profesional, u thiqet nga zonja Flutura Balla Vaqari, drejtoresha e palodhur e kësaj shkolle. Drejtoresh Flutura, bashkë me vitet që ju keni qenë nxënëse e shkollës, por dhe më mbrapa me punën tuaj, si mendoni ju se ka ndryshuar nga momenti që ju keni qenë nxënëse dhe në ditën e sotme që ju keni lënë dhe 15 vjet drejtim punë në këtë institucion? Ishte një shkollë relativisht e vogël kur erdha mësuese në këtë shkollë dhe tani është bërë një shkollë me shumë nxënës, rreth 1000 nxënës studiojnë në shkollën tonë dhe për shkak se dega hoteleri ishte një nga degët e reja që u hap në shkollën tonë, sigurisht që kjo bëri që edhe shkolla të njëte vazhdimisht progres. Nëse do të kishit përballë një prind i cili mendon të regjistrojë fëmijën në këtë shkollë, cilat janë ato arsyet kryesore që hoteleri turizmi ja vlen të zgjidhet si profesion? Shkolla Hoteleri Turizëm në Tiranë është shkolla që ofron shumë shanse dhe mundësi. Është shkolla e parë hoteleri turizmit në Tiranë, është shkolla që ka patur mbështetje nga shkolla homologe europiane dhe si e tillë ka njohur vetëm rritje cilësore. Është shkolla që ofron mundësi praktikash në biznes, është shkolla që ofron partneritete shumë të mëdha me bizneset, është shkolla që ofron shumë vende pune, është shkolla elitare e turizmit të Shqipërisë. Dhe unë i falenderoj shumë për punën që bëni të vazhdueshme për ditë me nxënësit e shkollës, për një hoteleri më të mirë në të ardhmen dhe për mundësira të reja që u jepen të rinjve për të futur në fushën e profesionit. Ju falenderoj. Faleminderit juve. E nëse ndokush do pyeste pse duhet të zgjedh hoteleri turizmi si deg, do të rendisnim pa hezitim. Sepse hyrja në tregun e punës është e menjëhershme. Kërkesa për staf të kualifikuar ka sjell rritjen e përfitimeve dhe përmirësimin e kushteve të punës. Sepse merr një profesion që s'të mërzitet kur, pasi gjithmonë për të rijet të kërkon inovacion. Sepse është një industri që po rritet shumë shpejt dhe mundësia për të rritur brenda saj është e madhe dhe e shpejtë.
sepse hoteleria dhe turizmi shqiptar po merr formë sot dhe ti mund të lësh gjurmët e tua në këtë industri, duke pohuar. Po, unë e dua profesionin tim.